Debateve mes dy personazheve të njohur të aktores Olta Gixhari dhe moderatorit Ronaldo Sharka nuk kanë fund. Të nisura që në puntatën e parë, thumbat mes tyre sa fillojnë dhe bëhen më të shpeshta dhe agresive. Së fundmi në spektaklin e mbrëmshëm, Ronaldo ngjit në skenë me një vals që për Olta Gixharin ishte më i shëmtuar që kishte parë ndonjëherë. Thënë ky koment nga atare juris Ronaldo nuk ka mundur të mos i kthejë një përgjigje të cilin i ka kërkuar ta mbajë shënim. Por të njohur një njeri jepi pushtet dhe duket fytyra e tij e vërtetë. Ajo karrige nuk e bën ty që të flasësh çfarë të duash dhe si të duash.